Një zjarr ka shpërthyer 5 ditën e së martës në tregun e Shumicës, në afërsi të 5 heronjve në aksin Shkoder Hani Hotit. Një automjet i transportit të mallrave është përfshirë fillimisht nga flakët në pjesën hyrëse të tregut. Për pak minuta flakët janë përhapur në ndërtesën e tregut, duke rrezikuar seriozisht të gjithë strukturën. Menjëherë në vendin e ngjarjes kanë mbërritur zjarfikset, të cilat kanë neutralizuar flakët. Sipas dëshmitarëve është dëgjuar një shpërthim nga automjeti, megjithatë nuk dihen akoma shkaqet. Përderisa Ridvan Bushati, drejtori i emergjencave civile pranë Bashkisë Shkodër, bën me dije se zjarri është neutralizuar për pak minuta. Fix në orën 18:20 janë njoftuar që në tregun e Shumicës këtu në Dobëç ka zjarr dhe më njëherë janë një shërbimet e zjarfix, që shifni ora është 18:44 dhe u arrit më neutralizu një tragedi pothuajse e Tiranës dje, me që janë rreth 30 dyqane të lidhur në një masë. Dhe shkaku është një automjet është në pjesën e mençme të tregut dhe ajo është mbyllë si normalisht i kanë mbyllë tregun të tregtarët dhe vetvetjut ka marrë flak dhe nga flaka e djegja makinës ka kalu në magazinat, por fatmirësisht u evitu dhe u neutralizu në kur rekord. Këta nuk mund të konfirmojmë në, se momentin që këna vërnadhë nuk ka pas përsime, vëtë janë arkat e kartonit, arkat e plastike dhe vetë automjeti e ka pas plastike mulesën, që vëtë janë kërcitjet e zjarët, nuk është se ka pas përsime. Në tregun e Shumicës janë rrezikuar rreth 30 dyqane të ndryshme, të cilat operojnë prej disa vitesh. Ndërhyrja e shpejtë e zjarfikësve bëri të mundur parandalimin e një katastrofe të mundshme për tregtarët dhe jo vetëm.